E gjithë vëmendja publike këto kohë ka qenë e përqendruar tek politika dhe në një farë mënyrë temat e tjera janë lënë pak më njan. Një nga këto është dhe sporti. E megjithse futbolli është një lojë e dashur për të gjithë në këtë zhurmë që shkakton fushata elektorale, korret e tifozëve kanë mbetur pak në heshtje. Kampionati shqiptar po shkon drejt fundit dhe sërish nuk u shpëtoi akuzave. Akuzojnë të gjithë, akuzojnë presidentët, akuzojnë lojtarët, akuzojnë tifozët, gazetat mbushura plot me akuza dhe në fund vetëm ato mbeten. Ç'po ndodh me futbollin shqiptar? Impact bën sot një përpjekje për të kuptuar më shumë mbi pyetjen ku po shkon futbolli ynë. Përse stadiumet ende nuk tërheqin tifoz dhe përse jemi ende larg spektaklit që dhurojnë kampionatet e tjera. Futbolli në Shqipëri ka fillimet e veta në fillim të shekullit të 20, vendi i vogël dhe i varfër ballkanik që po shijonte ditët e para të pavarësisë, e pëlqeu menjëherë lojën e top këmbës. Në qytetet e mëdha si Shkodër, Vlorë, Korçë, ku kishte edhe shumë të huaj, futbolli nisi të përhapej me shpejtësi. Ndeshja e parë ndërkombëtare është zhvilluar në Shkodër në kohën e luftës së parë botërore. Ishte një takim mes ekipit shqiptar dhe një ekipi ushtarësh austro-hungarez. Pas përfundimit të luftës së parë botërore, nisën të krijohen shoqëritë parasportive. Në fakt, ato ishin grupime shoqërore që organizonin në rinin aktivitete kulturore dhe sportive. Në vitin 1919 krijohet shoqëria Vllaznia, e cila shoqërohet nga krijimi i Tiranës një vit më pas. Edhe në qytete të tjera të mëdha si në Durrës, Korçë, Vlorë, filluan organizimet e skuadrave të futbollit të cilat i dhanë shumë gjallëri e jetës së varfër së shqiptarëve. Por një zhvillim të vërtet dhe të organizuar, futbolli mori në vitet e mbretërisë shqiptare, e kështu në vitin 1930, organizmat sportiv kombëtar që nuk ishin ekzistuar më parë filluan të krijohen. Dy vjet më vonë, Shqipëria pranohet si antare e FIFA-s, Bashkimit të Federatave Botërore të Futbollit, e cila më 1930 kishte organizuar për herë të parë Kupën Jules Rimet, sot Kupa e Botës. Në vitin 1931 organizohet kampionati i parë kombëtar në përgjithësi. Deri në vitin 1939 në kampionatet kombëtare ka patur një rivalitet të madh mes Tiranës dhe Vllaznisë, ku fituese ka dalë para. Por ka patur edhe skuadra të tjera si Skënderbeu, Flamurtari e të tjera, të cilat nisën të rivalizonin. Një risi tjetër që e bëri futbollin më të dashur dhe më të ndjekur në Shqipëri ka qenë aktivizimi disa lojtarëve të veçantë në kampionatin italian të futbollit. Kanë shkëlqyer në ambientet e profesionistëve lojtarë të tillë si Riza Lushta me Juventusin, Naim Kryeziu me Romën, Loro Boriçi me Lazion, Slave Lambi e të tjerë. Pas përfundimit të luftës së dytë botërore, rigrupohen klubet e futbollit dhe krijohen klube të rinj. Në vitin 1946 zhvillohen në Tiranë lojrat ballkanike. Shqipëria, që kishte tashmë kombëtaren e saj, merr pjesë për herë të parë në një aktivitet zyrtar. Edhe shpallet fituese e turneut të futbollit, çka përbën një sukses të jashtëzakonshëm. Sipas modelit lindor, krijohen ekipet ushtarake të Partizanit më 1947 dhe Dinamos më 1950-ën, të cilat grumbullojnë rreth vetes lojtar më cilësor të vendit. Në vitin 1954, pas kërkesës së Shqipërisë, Federata Shqiptare e Futbollit bëhet antare organizimit më të rëndësishëm të futbollit evropian, e UEFA-s. Për shkaqe absurde, pas vitit 1972 deri në vitin 1979, ekipit kombëtar u ndalua pjesëmarrja në aktivitete ndërkombëtare. Në fillimin e viteve 1980, pati një zhvillim të madh të futbollit. Përveç tre skuadrave të krye qytetit për të rivalizuar, dolën edhe ekipet të tjera si tradicionalet, Vllaznia e Flamurtari, e si edhe Elbasani. Sa i takon përfaqësimin ndërkombëtar të klubeve, shkëlqen Tirana, Dinamo, por në mënyrë të veçantë Flamurtari i Vlorës, që për dy vjet me radhë bën lojra për të mbajtur mend dhe arrin të kaloj turin e tret të Kupës së Kupave. Pas vitit 1990, ndryshoi gjithçka. E, nuk duam të bëjmë krahasime, kjo nuk shërben. Krahasimet tashmë futbolli shqiptar duhet i bëjmë me Serie A, Premier Ligën, La Ligën, Bundesligën e të tjera. Ky, si vjetshmi, ishte kampionati i 72-të në historinë e futbollit shqiptar.
si çdo herë nisi me një garë të fortë dhe Dinamo kampione, duhet të mbronte titullin. Por që në fillim ajo lëshoi teren ndaj kundërshtarëve, pasi shiti disa nga lojtarët më të mirë. U duk qartë se Skënderbeu i Korçës do të kërkonte me forcë titullin kampion. Flamurtari i Vlorës në kraun tjetër bëri deri në fillim të fazës së tretë një paraqitje mbreslënëse. Por ndeshjet e fundit duket se nuk e përballoi dot presionin e madh që vinte nga të gjitha krahët. Skënderbeu parakalon, pasi edhe disa kundërshtarë hapën krahun dhe për këtë nuk ka dyshime. E në fund, përse një debat kaq i fortë për kampionatin shqiptar, ashtu si çdo herë, në fund plasin akuzat. Është çudi, fakti që këto kohë të fundit po ndodh shpesh që një kampionat fillon mirë, por nuk përfundon mirë. Jemi dëshmitar të disa ndeshje të fillimit të kampionatit të fazës parë deri diku edhe gjysa fazës dytë. Mjaft i mirë, mjaft i me rendiment interesant, ndeshje të bukura kemi pa, duhet ta pranojmë edhe jemi dëshmitar të disa ndeshje të mira, nuk mund ta injorojmë këtë kampionat fare. Ndeshje të bukura të cilat i kanë dhënë tonin edhe këtij kampionati, sidomos skuadrat kryesore. Skënderbeu, Flamurtari, Vllaznia, deri diku Tirana, pra kanë pas gjërat të mira, Dinamo deri farë masët, pastaj largimi nga Kreu. Kështu që është çuditshme, interesant, pra. Pse ndodh? Ka shumë diskutime, ka shumë arsyra të cilat ne unë nuk mendoj që do të merrem me fjalë apo me unë paktën nga ato që shikoj. Kampionati zbehet në fund dhe nuk më vjen mirë që përfundon në forma të tilla me akuza, ndër akuza të ndërcjellta, problematike të cilet nuk është vetëm ky kampionat, por është edhe janë edhe disa kampionate që thash më përpara. Futbolli është po futboll. Kampionati mbetet po i tillë, së bashku me gjithë fenomenet në rastin e pyetjes tuaj negativ që e shoqërojnë ata. Sa duket do t'jetë një luftë e pambarimt, por që është një smundje që nuk shqitet. Do t'jetë bashkëshoqëruese për sa kohë do të ekzistojë edhe vetë futbolli. Ç'ishte ky kampionat që po mbyllet? Natyrisht që kampionati ka anë pozitive, edhe anë negative si çdo gjë që është në ndryshim, në reformim, apo në instalim të institucioneve me të vërtetë reale. E parë në këtë vështrim do thosha që është fat i madh që këtë vit tifozëria shtuar, sidomos në Korç, në Vlorë, në Durrës, Peqin rrinës normalisht. Kjo që na intereson më shumë për ashtu. Së dytë janë afruar president futbolli, apo janë shtuar në lidën e futbollit personalitete që nuk janë më si bota e vjetër me precedent penal apo tjetër. Së treti kë kampionat është më mirë dhe se pati rivalitet i jashtë Tirane. Kjo është një risi, në qytetet ku shkoj, krijoj ambient të ri, imazh të ri, po edhe për media në shmirë se u shpërnda lajmi goxha më mirë. Më duhet të them që ka qenë një kampionat i vështirë, ka qenë një kampionat në fakt i dominuar nga dy ekipe, nga ekipi Skënderbeu dhe ekipi i Flamurtarit. E në këto dy ekipe që kanë dhënë tonin fakt kampionatit gjatë nga fillimi deri në fund, për vetë investimet që kanë bërë këto dy skuadra, ka treguar dhe nivelin e ndeshjeve që ato e kanë merituar që të jenë deri në këtë nivel. Pastaj se kush do të jetë ai që do të fitojë ekipin me gjithë vështirësitë, me gjithë problemet që ka kampionati, mund të them që fitues moral janë të dy ekipet, sepse të dyrit kanë treguar nivel lart për këtë futboll që ne kemi luajtur në këtë vit. Tolerime ndeshjesh vjen re edhe në kampionatet e huaja. Në fund të sezonit, skuadra që kanë plotësuar synimet ose që nuk kanë më shanse për të kapur objektivat, lëshojnë ndaj më të mëdhenjve apo dhe pretendentëve për titullin. Pra që janë ka një fenomen i përgjithshëm në futboll, por në Shqipëri ndodh ndryshe. Është vërtetë, domthonë, edhe jashtë ka disa gjëra të tilla që ne jemi dëshmitar dhe bile këto kampionate që kemi më afër dhe shikojmë vazhdimisht. Por janë disa forma tjera të tyre të cilat në krasim me ne kemi shumë më të hapura. Bëjmë disa shfaqje të panevojshme të cilat e kupton kushdo që këtu ka një diçka që nuk shkon. Por unë kam një mendim tim, ndoshta mund të jetë edhe një mendim që është edhe për folë dhe është dhënë edhe nga tjerat. Këtu drejtimi i klubeve, presidentët e klubeve komandojnë sot skuadrat me fuqinë e tyre të plot. Edhe nuk ka mundësi me në tolerimin e ndeshjes
që të bëhet vetëm nga lojtarët apo nga trajnerët. Tolerimi i neshe bëhet gjithmonë me DNA-n e presidentëve. Deri këtu domethënë mendoj që janë ato që vendosin dhe domethënë ndajnë neshe të veçanta të cilat ne kemi pa që nga herë kthehen në shfaqje. Pra, asgjë nuk bëhet pa DNA-n e presidentëve. Kjo është e vërtetë. Diku për miqësi, diku për shoqëni, diku për politikë, diku për shumë gjëra tjera. Natyrisht që lëshojnë në fund. Po nuk lëshohet në javën e dytë kampionatit kombëtar të futbollit. Natyrisht lëshojnë, po mbushin stadiumin plot. Natyrisht që ka që lëshojnë, që trukojnë, ndoshta edhe Arsenali, edhe Bayern, edhe Barcelona, e çfarë do duash, po sillin 100.000 veta, sillin fitime, janë klube me buxhet fitim, janë klube që paratë qarkullojnë nëpër banka, janë klube që nuk kanë gangster në krye të tyre, janë klube që vënë asamble dhe votojnë ngrën probleme, kanë shoqata të lojtarë, shoqata profesioniste, të tifozave, shoqata, të gjitha institucionet ndërtare. Dhe nëse stadiumi kombëtar do të ishte plot, le të trukohesh ndeshja, le të lëshohesh apo tolerohesh. Unë mendoj që tolerime janë bërë, edhe besoj që do të bëhen. Dersa fenomeni i shitjeve dhe ndalimit të shitjeve të blerjeve të ndeshjeve, unë mendoj që duhet të ndalim në këtë aspekt, duhet të ndërhyet në këtë aspekt, duhet të ketë organizma që ndihmojnë për këtë ngjarje, pra sepse me të vërtetë në shumë raste ne ndjehemi keq kur shikojmë një ndeshje që nuk e ka atë luftën sportive për të parë dhe për të ndjekur nga spektatorët dhe nga telespektatorët. Pretenduam apo kërkuam që institucionet e reja që krijoi Federata Shqiptare e Futbollit do të ndikonin, do të ndiqnin apo do të stimulonin pozitivisht në këtë kampionat. E vërteta është që nëse ka ndonjë problem që shkon në gjithto, për gjykimin tim modest është se ka gjithçka vjen nga rruga e Elbasanit me këto automata. Natyrisht që në Shqipëri edhe për flitet shumë, por ky kampionat thjesht është më shumë se bajat. Është një kampionat që siç e kam shprehur dhe në vende të tjera që nuk duhet dhënë titull kampion fare, sepse është i heshtur, i shitur, i trukuar, i moralizuar apo i në konceptin është bërë më keq se sa i dhënë në tavolinë. Ti vë një notë një kampionati, unë mendoj që nuk kam gjendje ti vetë sepse si thash, si fillon edhe jemi optimizëm që fillon dhe prodhon lojra të mira dhe kemi mundësi zhvillojmë, nuk kemi aq poshtë. Edhe pse stadiumit nuk mushen për shumë arsyra që ne kemi diskutuar. Po, nuk më vjen mirë që përfundon kështu në këtë formë. Dhe do të ishte një festë e madhe mendoj unë. Ndoshta feston një vend i vogël, një qytet, një klub feston, por pjesa tjetër mbetet e zhgënjur. Shikoj, në kampionatin ton gjithmonë kanë qenë prezente ekipet e rrethëve. Dikur Vllaznia, njëherë Flamurtari, njëherë Teuta, njëherë Besa. Dhe nuk është risi. Risi këtë vit është që kemi vetëm dy ekipe dhe nuk përfaqësohet një ekip i Tiranës. Por fakti është që të dy këto, siç e thash në fillim, të dy këto skuadra kanë investuar mjaft për futbollin në këto dy vitet e fundit. Ndoshta Flamurtari ka edhe më shumë se sa dy vjet që investon mjaft dhe besoj që e kanë merituar të jenë në elitën e futbollit. Do të thoja që një kampionat, duke qenë një garë e gjatë, është tepër i prisht dhe nuk pranon asnjë lloj gërvishtje po tjetër mundur, jo më thyerje siç është bërë. Në këtë nivel që ka arritur futbolli, jo vetëm futbolli shqiptar, por edhe futbolli botëror, duke patur parasysh të gjithë këto kompani që janë futur, normalisht që nuk mundet të shmangen dhe këto probleme. Janë probleme jo vetëm të futbollit ton, por janë futbolli edhe të futbollit ndërkombëtar. Domethënë, janë probleme që ne i ndeshim edhe në kampionatet gjermane, në kampionatet italiane, kampionatet franceze që janë domethënë më të zhvilluara se sa ne edhe pavarësisht nga kjo, nuk i shmangen shumë herë debateve që ka trukime apo ka lënje neshe apo kë. Kur vjen fundi? Kur vjen fundi i kampionatit, normalisht që shumë skuadra duke patur vetë ato pozita, duke parë pozita që kanë klasifikim, nuk kanë arsye pse do të jenë shumë ndoshta të motivuara për të vazhduar deri në javën e fundit sepse kanë zënë një pozicion të favorshëm që nuk i rrezikon për dalë nga kategoria dhe as nuk i çon në vendet e para për luftuar, atëherë bie vetë lufta sportive dhe ndoshta mund të bëjnë dhe tolerime. Tolerime, mos i ngatrojmë me shitjen dhe blerjen e ndeshjeve.